Mbrëmjen e sotme në ekranin e Vision Plus pritet premiera e Ferma VIP në moderimin e Fjoral Babonari dhe Beska Lakut. Pak minuta më parë në Instagramin e Ferma VIP janë publikuar tre foto me fermerët e parë të programit: Robert Berisha, Mariana Kondi, Niko Komani, Cilida Gjilaga, Gloria Meshi, Jessica Polo, Albano Bogdo, Elsa Lila, Floriana Galliu, Dionis Biba, Ditea Berisha, Renis Gjoka, Baby Gjik, Ledis Gegaj, Rigel Sacybi dhe Valer Kolnikaj janë emrat e parë të zbuluar. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.